Bashkia e Skraparit përballet me prokurorinë në gjykat pas vendimit të organit të akuzës për mos fillimin e hetimeve ndaj prefektit të qarkut Hari Ladafa. Prokuroria pasi shqyrtoi pa dinë bashkisë për shpërdorimin e tyre, ka dorëzuar në gjykat kërkesën për mos fillimin e procedimit penal, por bashkia ka ngritur një ankimim me pretendimin se ekzistojnë të gjitha provat se Dafa ka shpërdoruar detyrën në lidhje me buxhetin e Skraparit. Bashkia e këtij qyteti akuzon prefektin Arilla Dafa për thirrjen e mbledhjes së Këshillit Bashkiak në datë 4 janar 2019, ku janë miratuar 5 vendime, përfshirë edhe ai për buxhetin e Skraparit për vitin 2019. Organi akuzës pretendon se çështja është administrative dhe se Ministri e Financave i ka dhënë kompetenca prefektit lidhur me buxhetin, por Bashkia e Skraparit mendon se vendimet e prefektit i kanë sjellë qytetit dëm ekonomik pasi po përdoret vetëm 1/12 e buxhetit në muajin e 5 të vitit. Në ankimimin e firmosur nga kryebashkiaku i Skraparit Nesim Spahiu, thuhet se prokuroria duhet fillon të hetimin për dëmin që është shkaktuar qytetit, punojnësve të pushtetit lokal dhe gjithë komunitetit për shkak të veprimeve dhe mosveprimeve të kallëzuarit. Çështja e buxhetit të Këshillit Bashkiak në Skraparu bë pjesë e një konflikti të hapur politik mes bashkisë që drejtohet nga kryetari mbështetës i subjektit politik LSI edhe Këshillit që ka shumicë anëtarësh të Partisë Socialiste. U dëshën trembledhje të Këshillit Bashkiak që buxheti miratoi, por që vendimi nuk njihet nga kryetari bashkisë. Aktualisht vendimet e Këshillit po shqyrtohen në gjykatën administrative të apelit në Tiranë, ndërsa bashkia vepron me 1/12 e buxhetit të vitit kaluar.